Gjykata kushtetuese pezullon ratifikimin e marrëveshjes mes qeverisë Rama dhe asaj italiane Meloni për çështjen e migrantëve. Lajmi u bë publik gjatë një deklarate të jashtëzakonshme për shtyp nga kryegjyqtarja kushtetuese Holta Zaçaj, e cila tha se kalimi i çështjes në seancë plenare automatikisht pezullon ratifikimin nga kuvendi. Mbledhja e gjyqtarëve, mbledhur sot në datë 13 dhjetor 2023, vlerësoi se kërkesa plotëson kriteret paraprake të pranueshmërisë dhe vendosi kalimin e çështjes për shqyrtim në seancë plenare mbi bazë dokumentesh. Bazuar në nenin 52.3 të ligjit, numër 8577, fraksion 2000, shqyrtimi në seancë i çështjes pezullon automatikisht procedurat e ratifikimit në kuvend të protokollit bashkëpunimit deri në vendimin përfundimtar të gjykatës kushtetuese. Kuvendi kishte parashikuar që në seancën e sejintes më datë 14 dhjetor të votonte për ratifikim. Dhe në këto kushte, kryetarja gjykatës kushtetuese tha se po ndërmerren të gjitha masa që vendimit ju komunikohet antarëve të parlamentit. Mbledhja gjyqtarëve vendosi që seanca për shqyrtimin e kësaj çështje të zhvillohet me datë 18 janar dhe duhet të përfundohet të brenda 3 muajsh nga paraqitja e kërkesës. Kushtetuesja u vu në lëvizje më 60 orë nga 30 deputetë të Komisionit të Rithemelimit, të Berishës dhe Gazmend Bardhit, të cilët kundërshtojnë marrëveshjen e qeverisë shqiptare me atë italiane për emigrantët. Deputetet pretendojnë se nuk është respektuar procedura e negocimit dhe nënshkrimit, pasi qeveria për firmosin e një marrëveshje të tillë duhet të marrë autorizimin e presidentit. Në të njëjtën ditë edhe PD zyrtare me kryetar Lulzim Bashën dorëzoi në kushtetuese një padi kundër marrëveshjes, por padia u kthye mbrapsht për plotësim. Sipas marrëveshjes, Italia do të transferonte në Shqipëri emigrantët e paligjshëm që futen në territorin e saj.